Përgëria e pësachme ka përfunduar hetimet dhe ka tërguar në gjuka dosin da i Muhammed Manolari akuzuar për kryre në vepërs penale financimi terrorizmit. Nga hetimet ka rezultuar si pandeori Manolari është djali shtetasit Mehdi Manolari. Këj fundit me datën 5 maj 2013 është larguar nga Shqipëria për në Syri duke bërë pjesë organizatës ISIS e listuar si terroriste nga kshillë i sigurimit organizatës e kombëve të bashkuara. Shteta si Mendi Manolari është listuar si pas VKMS nëmër 769 të datës 2 i 2016 në listën komtarit të personave të shpallur për financim të terrorizmit. E datën 19 i 2018 i pandejori Muhammed Manolari Ka transferuar në përmjet një institucioni që ofron shërbime financiare, transferta monetare, shumën për 864 euro në favor të shtetës si cërjan me iniciale AAS, me qëllim për tja dërguar babaj të ti me Dima Nolari, i cili në atë kohë ndodhe në Sërji dhe ka qënë pjesmarë i organizatës terroriste ISIS që pëstod të këtë vdekur në vitin 2019. Për të dërguar këtë shumë parash, i pandeori Muhammed Manolari nuk ka përdorën emrën e ti, por ka përdorën një kartë identitetin e emër të një shtetëse me initiale iniciale A.N., e cila e kishtë raportuar të humbur disa ko para nxarjes. Dhe shumën e parave është dërguar jo në mënyrë të drejt për drejt shtetasit Mendi Manolari, por me një person tjetër të referuar për ti, shtetasit Sirian A.A.S.